mirë mbrëma, përshëndetje të dashur dëgjues dhe shikues të radio televizionit Dukagjini. Mirë mbrëma nga Donika Hyseni. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë se keni ardhë radio televizionit Dukagjini. Është nata e parë. E dytë, e tretë. E parë, e parë. Po. Unë besoj që është e parë, ju thoni e dytë, që shdani unë e maj temën ju t'juven. Vesh këshyre se i kom do këngëtar mi prezentu që... Vesh pak, është nata e parë e viti 2023, eh? E sakt? Nata e parë e viti 2023, bravo, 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 e disha, e disha, e disha. Shokë, shokë, për gjatë kësoj nate, do t'argëtoni me Gencë Hamzën, Gzim Recepi, Donika Hyseni, si dhe me një ekipe jashtëzakonshme e cila është mrapa kamerave që e bëni pun të jashtëzakonshme. Një duar për këtë ide, lutem. Dhe faleminderit për krejt juve. Jo ti me mikrofon, jo thash atyre në përshtëpia, duar të rokit. Në përshtëpia, bravo, faleminderit. Është nata e parë viti 2023, shpresoj dhe besoj që kemi më fillu në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe nuk do të zgjohem. Aha, qen ka kjo. Gabim, gabim. Nëse ju ndalet të rryma në shtëpi sonte, e kemi një kabel vazhdues që mund të na telefononi në këto momente në numrin tim personal, që kush e din e din, kush se din se din. Natën e mirë, faleminderit. Nuk është natën e mirë, vetë sa kemi filluar. Çka kemi sonte? Muzik, arktim, kuize, loj, knaci dhe surpriza. Shumë surpriza të shumta. Janë miq tonë të cilët, artista këta të cilët i transmitojmë gjatë krejt vitit në radion më dëgjuar në Kosovë, në radion për cilën unë e jo me bindur që krejt e keni dashnin e njejt ashtu si që kemi ne. Është vetëm një emër, është RTV Dukagjini. Ne sonte po ju premtojmë shumë arktim. Knaci, Gzim, Gans, Donik. Yes, I like it. Por, para se mi prezentu artistat, ti prezentojmë edhe ata të cilët janë bashkëpunëtorë tonë gjatë krejt vitit. Se pa ta ne nuk kemi qalypëm qëto. Faktikisht ne kemi qalypëm. Mirë po, ata i kemi partnerët dhe ata në ndihmojnë që ne ta sjellim një natë sa më të mirë në shtëpi tuaja. Amëni, amëni. Erti keta. Erti keta. Alla kahri që në erti keta. Etiketa Prishtina, apo Istanbul, jo Istanbul, Berlin, Shvajcari, dhe do shkojmë në Suedi. Bashkimi projekt! Bashkimi projekt, amana! Aman! Ndërtojmë bani, sa shtëpi dhe zëratë ndryshme, se këtu më shkuzoni për pak. Mirë po! Ajde tjetërën! Exquisite event. Exquisite event. Exquisite, exquisito, exquisite. Exquisite, exquisite, exquisito, exquisite. Exquisite, exquisite. Mirë. Tjetra, është një dhe i vetmi. Hotel Dukagjini. Hotel Dukagjini. Tuk. Tuk, se është vesh një. Numër një. Yes. Numër një Hotel Dukagjini. Ju e gjeni në zemër të qytetit bukur të Pejës, me dhoma të jashtëzakonshme, me një ushqim fantastik edhe me staf të jashtëzakonshëm. Nga Hotel Dukagjini dhe të shkojmë aty ku i gjeni pijet ma të mira dhe ma të shishme. Dëm Serious Wine. Serious Wine. Serious Wine në ku po shkon. A? E mos ma mosh, ma pëllat, lësë ka jam. Fajm dirit. Që ma e tista? E që ke zonin ma mirë përshet? Ka Serious Wine. Serious Wine. Mlejoni, ta falëndëroj për dukjen time, një artiste, një dizenjatore, e cila së fundmi e ka veshë edhe një prej artisteve shqiptare me renome ndërkombëtare. Gzim Recepin. Është jo, Bebe Regjën e ka veshë. Bebe Reza. Po njëjtë unë edhe Bebe Reza njëjtë, veç që unë jetoj këtu aje jashtë.
Po valla, bash ashtu. Është Fjolla Anila. Faleminderit shumë Fjolla. Fjolla Anila për këtë super postat të Donikës së sotë. Po ashtu për veshën time dhe veshën e Palamën Shqipor. Granit Gjaka ka lujt për Zvistrën. Unë jam Gzim Rezepi. Atër, për veshën time edhe për veshën e Gzimit është përkujdesur Luciano, që mund të gjeni në tri pika tani më në Prishtinë me këto veshje super të bukra edhe elegante edhe nëse jeni single. Ama, vesh mira. Nëse jeni single dhe donë me bo femën. Qështu veshësh? A ju dhe të keni bo femëra? Jo, halo. Për sonte është i pari i vitit 2023, do më dhe nata e parë. Nëse unë edhe Genci prej këtyre veshjeve të Lucianos nuk vojnë a femën deri me 20 janar, i bjen që kena mi bo me 30. Shoke, shoqe, shumë arktim, shumë dashni, muzik, loja, surpriza, ju presin sonte në radio televizionin Dukagjini. Qëndroni me ne dhe... Di. Yes, qëndroni me supernatën një gotë për ty. Të dashur shikues të radio televizionin Dukagjini, për knatësin tuaj. Fakt tuaj të kjo, edhe tonën këtu që jemi në këtë super ambient, tani do të vjen Jehona të na shkri fare. Ma fare mo do shkrijemi me muzikën e Jehonës. Shijojeni dhe dëgjojeni, gëzuar. Mbar njerëzimin kudo që janë nga televizioni Dukagjini, gëzuar 2023. Ej, ajo mri në mënje, o veqa jo në zemër. Unë jam betuar, s'ka më tjetër femër. Ajo mri në mënje, o veqa jo në zemër. Unë jam betuar, s'ka më tjetër femër. Tani jam bi 20 vjeq, s'jam aj tjali kryeneq. E kam zemrën vlot njësi, vlot me mal për ta shuri. Kjo është stina më e mirë, po më djek veç një dëshirë. Ta shuroj më shumë se kur, s'jam qëpkën, por jam një burë. Zemra tjallë share, mua fort më re. Më kohët po më flasin, vajzat plot lëkmiri. Sytë mi e njohin, veç një dashuri. Ajo mri në menje, o veç ajo në zemër. Unë jam betuar, s'ka më tjetër femër. Ajo mri në menje, o veqa jo në zemër. Unë jam betuar, s'ka më tjetër femër. Tani jam bi 20 vjeq, s'jam aj tjali kryeneq. Ta shuroj më shumë se kur. O s'jam qëpkën, por jam një burë. Kem festa jo, ajtë më rëfizuar. Thank you.
së vërdes pa dashuni. Tash për çdo nat piraki edhe ven, gjithë tempo e helmon, e mu po më ngushllon. Ti munësh më më shpëtu, të lutem ndihmon, se jetën ma helmoj. Ky sharap, sharap, çdo kohë po ço, për çap fuhar me te. Si s'pat e pak fëshirë, më mloni komat mirë. Kur gjitha ty t'i dash, prej nga kjo papesi, se putjet unë për veti, halal ka të mkatja ku mbo. Këm derdhur unë për ty, se shumë që të kam dashtur. Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty e i pasur. Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty e i pasur. Dit po pia me shoqëri, për ty do vima e musha shishe, o me raki, lotë të trënke më rana. E musha shishe, o me raki, lotë të trënke më rana. Shkoj, më mirë me ty, e fukara, se sa pa ty e i pasur. Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty e i pasur. Shkoj! Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty i pasur. Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty e i pasur. Më theu shpirë, sa fjallë të omblë më këthanë. Në sytë të tu ishe unë dritë, pyje se më kelanë. Tani më nuk kalumë të një, ajo kam betur iluzion. Më thuaj shka është për ty dashuri, sta i shko për gjithmo. Më thuaj një arsye që të di, sta i shko për gjithmo. Këzuar, shkoj! Jetër do t'i gris, jetër e do nis, do të bëj si kur e lumë të rja. Do filloj të pi, të të haroj ty, në këtë qast e mikë rakin e ka. Dashuri, ku jam une, ku je ti? Oh, dashuri, ku jam une, ku je? I need to hear you, babe, come on. Jete botës mi ke faj, e sa premtime ore qast. Ti dhe je beo hiq pëndal, sa shumë jemi dash. Tanim
më nuk e lënë të një. Ajo kam betur iluzion. Më thuaj qka është për ty dashuri. Pas taj shko për gjithë. Më thuaj një arsye që të di. Pas taj shko për gjithë. Letra do t'i gris, jetër e donis. Do të bëj si kur e lumë të dhja. Do filloj të pi, të të haruj ty. Ama këto qaste mik rakin e ka. O, dashuri, ku jam une, ku je ti. O, dashuri, ku jam une, ku je ti. Po shpresoj se po kaloni mirë këtu në programin e radio televizionit të Dukazhini. What's up, what's up, unë jam Gencë dhe bashkë do të vazhdojmë me lojën Family Feud. Për herë parë në Kosovë, Family Feud, kuizi më i famshëm në Amerikë, do të adaptohet në versionin Shqip. Janë disa pyetje interesante, janë dy ekipe shumë të forta, edhe ai që fiton, fiton diçka shumë nga Ertiketa, që është sponsor general i programit festiv në Radio Televizionin Dukazhini. Atëherë, sot i kemi dy ekipe. Ekipi parë që titullohet Bax. Oh yeah, that's what I'm talking about. Para më do Baxus. Para më do më majtë një garë Baxuzave. Këta që është Baxuza jënë që nëzhojnë venin e fundit se Baxuza. Ndërsa, ekipi tjetër në faklit. Na faklit. Me dëmek. Okej. Do të filloj me prezentimin nga Baksuzat, se cilin nga ta do të prezentohet vetë me pyetjen pse juve ja u kanë inat. Fillojnë nga Arbri. Mabre. Prezentimin emrin mbi emrin dhe pse ta kanë inat. Arbër Zota, pse jemi më të mirë, çfarë më thon? Në aspektin personal. Ma gjall, ma gjall, ma duar të rëkitje. Arbër, arbër, pyetja është në aspektin personal. Pra, thu, unë jam Arbër Zota dhe mu ma kanë inat për këtë arsy. Arbër Zota po, inat, s'po di për ves. Si e ma i një. Pander Nita. Ta kanë inat si i bukur, a Elojna si përzisi. Hajde, Elojna. Vazhdojna me. Se shumë vetën fort po. Vazhdojnë me atarën e dytë ekipit të Baksuzave. Graniti. Granit, pse ta kanë inat? S'ma kanë inat. Ty s'ta kanë hyrë. Ja, ja. O, djali nanës, o, ma i mirë i shpis. Mundojnë kret. Vazhdojnë me antarën e tretë dhe kapitenën. Kapiten ojrije. Okej, okay, Jona Shashiri, s'ma kanë inati. Se nuk isha ata që ma kanë inati. Kështu që deri sot se kum pa dikën. Nuk ti ka për adari. Unë si kum pa. A ti si ke pa? I detektoj veç ato që më pëlqejnë. Oh, yeah, shut me down, bang, bang. Vazhdoj me Albi Gjepën. Albi Gjepa, urimit i bashkangjitem edhe unë. Nuk ishojim ata, faleminderit shumë. Sa modest, oh my god, na mëtëmi. Endri Pristi. Pse ta kanë inat? Opa. Mua më ka qef all the people in the world. Dëgjondi? Dëgjondi? Edhe ato pak që më kanë inat, nga që më duan shumë, do nxjerrin në një gjë kështu karamelkë me sheqer që më kërkër kërkër, kuptoni? Kështu që shëndet që kanë ata që kanë inatin. Shëndet për ata që kanë inat. Gëzuar për ata që kanë inat. Vazhdoj me na faklit dhe prezentimi do tjetë nga... Këta krejt jenë vesh na faklis jenë pahajt. Kush do bëj prezentimin i parë dhe me na tërgu pëse ta ka inat dikush? Po besoj se përshka kë suksesin në shtas po ti. Vazhdojna me kapitenën. Sepse kam energji pozitive, energjia nuk paguhet me asgjë.
Pra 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 pra. Yo Sherry, go. Oj Luli, e unë me limona, kush në kohë në ati. Jo, jo, vish pak. Po, po, nuk s'ta të mëvej. Këta e kanë reportuar atë kongë, mas shumë ti që e knojnë, na nuk e knojnë atë kongë. Besnik, pëse ta kanë i natë? T'kallzova dhe? Qyshetja e mira, po lo dhe shna, që u banë. Vazhdojna me antarën e katër të bendit. Besoj, po, rëzishëm, besoj që jem maj rion këtë grupë. Këta krejt shpirtin, shpirti ju ka vjetru, dhe i pesti, i fundit, po jo më pak i rëndësishëm. Po dhe, vetë emri Nafakli dhe këtë dhe e ka një natin, shtë që. Eftoj në skin kapitenit e ekipit, Esa dhe Jehona me mikrofona në skin. Jehona shëtë shumë. A ka duat rokitja, jo? Jo! Se nabojtë arë e në tarta. Përsës, natpatli. Pindojm rrugt, pindojm. Ajre me shëkëtëm, shëkëtëm. Dojnë në skeni, dojnë rrugt. Ajre me shëkëtëm, shëkëtëm. Ajre me shëkëtëm, shëkëtëm. Ajre me shëkëtëm, shëkëtëm. Qërë ma shpejt hypa në skeni, sa. Ajre me shëkëtëm, shëkëtëm. Shkë, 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 shkë. Atër. Po, më rapa, në thonë me him masë. Atër, pytja apar është kjo. Am ka dojnë pak. Mos bëni gjestë, ku janë Albi, ku janë Albi, ku janë Albi, s'po të shoh. Po të shoh ty. Gjanë, si pun di është tani? Ja, me i lumë të rikë në potë. Ajni, duar trukitje? Jona, bravo, a ka mos i një duar trukitje, përpa. Falim derit shumë, falim derit. Okej, kush përzizhët më shpejt e fiton drejten për përzizhët tjera. Po mënon për ne dyja, në kina më botë sopa. Pytja është kjo. Vishpa, kjo është për mua apo për mes? Kush do të përzizhët më shpejt e fiton drejton për përzizhët të tjera? Bashk me ekipin. Bashk me ekipin. Edhe ekipi ku të përzizhët shpejt, apo? A vesh në këto? Jo dyja. Pytja është, i kanë pyt 1000 femra. Arsyja sepse mashkulli përkullet në qunja. Mu martu. Da! Okej, këtheni në vende, këtheni në vende të juaja Besa dhe Jona. Këtheni në vende, duhet me gjithë dhe përgjigje tjera. Ajë se po këthena, kësi pyte më se bom për martesh të nuk di. Tung, tung. Atër, i kam pyte 1000 femra, arsia pse mashkulli për kullit në gjunjë është propozimi pra për martesh. Mirë po, janë edhe 6 përgjigje tjera, që ju duhet me gjithë. Stok për laj, shonë. Av. Edhe do të fillojmë me Arbër. Nëjse, kjo s'pa të faj, Vesa nuk pa të faj, kur thamë se ullet ajnë mashlin dy gujë, kjo më ndofti diska tjetër, vë nëjse. Me një prisht, me një prisht. Arbër, i kanë pyt një... Se veqë në i pori, vlo? Se të karo që është lëhise. Hajde. Arbër, i kanë pyt një mi femra, arsua se pse mashlin për kullet në gjunë, përveç propozimit për martes? Kër i kërgën falje. E saaaakt! Vala, shumë e thjesht këtjo, shumë e thjesht. është shumë e sakt, është përgjigja numër 4. Bravo. Vazhdojna me granitën. Shumë e thjesht këtjo. Granit, për dryshe mundin i me konsultu në dërmjet vetë për përgjigje. Për e shvis këtjo. Granit i kam pyt 1000 femra. Arsia pse mashkulli për kullit në gjënë, përveç propozimit edhe kërkimit e faljes është? Milijet patikat. Asa bugër është tjeta, asa bugër. E sakt mos më vejit, e sakt. Ashtë e sakt, rëzgjia, për qenët? Hajde. Jo, sësht. Po, hajde! Granit i mire paska, ha? Granit paska kush me t'i lidhë sakt. Vazhdojna me Jehonën, Jehona, duhet një përzizhë tjetër. I kam pyt 1000 femra, arsia sepse mashkulli për kullit në gjunjë, përveç propozimit, kërkim faljes, edhe për milion litës. Kur të vrahat, të rëzohat? Mashkulli kur të vrahat, e zhashta! Është përgjigja se e ka rëzuar. Okej, vazhdojna me... Jehona, në qëfar raste e rëzon femra mashkullin? Po mdoket që i pas kanë ledzu pyt përgjigjes të paraneve. Edhe njerë pyten se ndi gjoha? Në qëfa raste e rëzën femë në mashkullin? A ka mundësi këtë përgjigje me dhonë Vesa, se është halanë për parësi për këtë përgjigje, zemër? Në qëfa raste...
Erdzon femna mashkullin. Shumë rast. Ishte sarkazm. Ha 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 ha. E kuptoj. Vesa se përkeshte. Jo po. Se përkeshte. Ti më unë mbi ti përgjigjem, po s'po dëmi unë mua. E dim Vesa. E di unë. Albi. Me rancira. Urdhëni. Janë edhe tri përgjigje të pasgjetura. A ne jo, i po ashtë... I kam pyt një me femra, arsua sepse mashkulli përkullit në gjund, Albi, është rada jote. Zakonisht, kur mashkujt bëjnë do një gabim, ka raste kur edhe du të mu ullin dy gjojt për me kërku falje mirë, po edhe me thonë të dua, hajde, hajde, po, po, janë ishi, janë reshi, është. Po, është të falje, është vetëm e hapë. Po, mirë dhe të dua, unë po thëmë, shprejhe dashurie. Po, nëse është të dua, atër është të propozimi. Jo, mërë, se s'pë du mi martu, unë, vishë du mi kanë zuqë, me du. Po, nëse, e donë dhe propozan. Ka dalë, ka dalë, e vjek i sveti, asaj. Atër, është për t'i thënë të dua. Pa tjetër. Regjia? Kush po thotë s'është sak? Tre. A dhe mërë se më të gjohë me. Ne. Nuk është e sakt. Vazhdojna me ekipin na fak lit. Ani me që 4-3 bohëm, se 3 vishë në kanë metë të ne. Kush e gjeni fundit fiton? Aj, pa lidhe na 4 i gjatë, ma si tash të qëtë. E, po tash. Jeta nuk është verë. Da hecëm, pëllojmë leojmë. Jeta nuk është verë. Vetë jeta nuk është verë. Atër, do të vazhdoj me festimin, festim. I kam pyt njëmi femra, arsia sepse ma shkulli për kullit në gjunjë është. Për ta dëgjuar bebe në bark. Rohje të bebe zemrës. Po mundet edhe shtrit. Po mundet, po që ka gjithë qatë pozitë e këtë. Këthejme tek, Indri. Qabre, hu për ma? Po, jasë, është të sakë. Atër, e mora vesh, pyetje, no? Dhe gjonë ti? Edhe mund tjetë ajo gjeja, që duhet për kullet, mashkulli, këpëton ti? Êshtë përzisha numër një, është përzisha. Janë pjesë e lojës edhe këta, nuk po? Atër, kanë metë edhe dy përgjigje pa u gjithë, mirë po aj që e gjeni fundit, aj edhe fiton lojë. Pra, me të fundit, apo ne kemi gjithë të pesë? Nuk, për këtë arsye është family feud. Për këtë arsye titullohet edhe feud. Arber, i kam pyet njëmi vajza, arsyeja se pse mashkulli përkullet në gjunjë, përveç që kërkon diçka, propozon për martesë, kërkon falje, e ka rrëzuar, ose është duke rregulluar ndonjë gjë, janë edhe dy përgjigje tjera. Pse mashkulli përkullet në gjunjë? Arber? I dham shpinda. E sakt, e sakt. Regjia, 3, 2, 1. Jo. Vesa? Pa, ka lidhje me dhimbjen ajo. Jo, jo. Her. Nuk e kam thënë këtë përgjigje. Vesa? Në lidhje me propozimin, apo jo? Apo? A do një parë... Me gjeti përgjigje të sa? Brazil Zvicër sa sa jëndo, po në interesan është. Qyshysh? Brazil Zvicër sa sa jëndo. Pse në mashtë mundet më... Për shambullë në shpe. Pse mundet më ullë në gjunja? Qysh edhe një arsë jëndo? Në shpe. Ashtë në shpe. Po? Pse ullet në gjunjë? Një mashkull. Për me dhonë unazën. Urna? Unazën. Jo, ndoshta mundet me qenë... është propozimi? Unaza, unaza. A qëndrën unazën në treshën apo pelshën? Po, është përzigja numër 2. Është përzigja numër 2, është përzigja numër 2. Po, ka lidhje propozimi, unaza është tjetër gjë. A ka lidhje diçka me... Pak suzat me thonë, që besniku, që besniku, pes. Nuk përdi, njeri që ka mundet mund në dy gjujt, veç kam beti edhe një, nësë është e ritualit fetare, për mu fatë. Esakt, esakt, e ritualit fetare, pra duke u lutër është përzigja e 5, normal se njeri u ullet në gjujnë për t'i kryer ritualit fetare. Bravo, besnik. Edhe është e fundit... A të përzigjem na? Po, në e kene rrata. Me që fitu u krya? Jo, jo, është edhe një përzigje që duhet. Radhën e kanë na faklit pasi e kanë gjetë përgjigjen e fundit. Po kjo ma e vështira është për gjitha... Atëherë, në bas të femrave, mashkujt ullën në gjunjë për me kërku diçka, për me propozu martesë, për të kërkuar falje, për të lutur, për të arëzuar, duke regulluar në një gjë. Edhe përgjigja e fundit është... Ata se dinë, e dimna, hajde. E dimna! Radhën ata... Ane, ata le të folin. Dudup, dudup. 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 Po, po, me unazën, hajde, thune ma shpejt. Nuk ka të bëj me unaz? Pes. Alon, kur gjo, s'kam bejt kur gjo, vishë mi alo akum. Një, na jemi. Mi a put balin. Për me pastru. E sak, e sak, pra, duke pastru. Një me zero për bak suza. Mishë të dashur, jemi live, bani frimën njërë.
Atërkujen arsye se pse një mashkull ullet në gjunjë. O kërë sta pas kam provu si duket. Baksuzat e pas kam provu si duket. Po këtu në Baksuzat vi u karo me... Shpesh her me pastru. Bravo Albi. Bravo Pasha Baksuzat shumë filen dank, filen dank. Bravo Granit. Atër, e kemi edhe pytjen e dytë. Në rast se Baksuzat e fitojnë pytjen e dytë, e fitojnë edhe Jehona. Po me të bërë kapitenja ekipës. E kemi edhe pytjen e dytë. Në rast se Baksuzat e fitojnë ekipën lojën e dytë, atër e fitojnë edhe të drejtën për bileta. Kush do të që fiton në e përsi prej 2-0? Atër, në skene kisha thirë... Zgjedhni si kush do marrë në skene për përgjigjen më shpejt. Albi dhe... Dreshëm? Kush përgjigjet i pare ka drejten që ekipa me më përgjigj. Jem punë, ki kolegë punës, po, jem punë edhe ki kolegë punës. Nëse, ndo një kolegë i punës, aksidentalisht, të dërgon foto nudo, si pridon, qka kishe bo? Qyshtë edhe njëherë? Nëse një kolegë i punës, aksidentalisht, të dërgon foto nudo, qka kishe bo, qysh kishe reagu? Unë screenshot. Qka që t'jo t'i ja? Po që t'jo mërë du t'mi u kalzu dhe dostave tjerë. Për mi u kalzu tjerë, vesë për shakë shumë. Ose save ose screenshot. Më dhënë save to the screen roll. Hajde, hajde. O është sakt? I kisha shkrujt që gabim. I kisha shkrujt që gabim ose screenshot. Kjo po kalzu shumë intershëm, ta o zemrën, ti mire ki. Normal, no? Po screenshot. Ok, kush e ka gjithë regjia screenshot edhe e kisha? Gabim, i kisha të regu që gabim. I kisha të regu që gabim. Atëherë vazhdojna për sëri me Albi, e qa kështë bo me foto. A po që kënejme shdryk? Ka bjën ty ma lit. Ka bjën ma lit. Jo, që kam vetë edhe. Jo, që shmër me amajt foto në ashtu. Aj, po të kejtut mi dujt tash. Sa, a po të ranuaj me ma qua të foto, a? Okej, atëherë Baksuzat e kanë të drejten e përgjigjes. Edhe nëse fitojnë Baksuzat, atëherë e fitojnë edhe biletën. Atëherë, Arbër, nëse ndon një kolegë i punës të dërgon një fotografi nu, do të qka kishe bo, përveç që e kishe mbajt fotografi. Ju e lejume është mu konsultu, apo? Po, e leju është, po, po. Jo shumë gatë. Hadë ma shpejt, djema? Ma shpejt. Ju këm njofë për ma shpejt. Ako jeni? Atër, Arbër? E kisha... Ja kisha që... A... Vore tash kolegi, o femën e moshkull. Kolegi punës, në është me rasi. Kolegi punës. Kolegi a kolegi? Kolegi. Edhe kolegi, mund të jetë. Shumë seksi ke dalë. Se sumë pe thot, djali. Shumë seksi ke dalë. Po. Për kolegi, o fjalla. Shumë seksi. Edhe për kolegi, shumë seksi e dalë, babosh. Ama me kolegi nuk banë, bre. Po tash foto, se ka qëtë une? Po gabim, aksidentalisht. Po gabim, e ka dërgu tash. Hajde dihet ja o gabim ai. Ka dërgu, unë e kom po. Jo, vla, me qeve ka dërgu. Në shfryzu rastina? Përgjigja është shumë seksi ke dalë. Atër, është sakt, regjia është sakt 3, 2, 1, shumë seksi ke dalë. Ska... Vazhdoj me na faklit. Ska mundësi, gabim e diqka. Hajde. Ska mundësi. Festim. Nëse ndo një kolegi punës të dërgon aksidentalisht foto nudo, qëfar kishe bërë? E kishin vazhdu mua vetën. Pa, a pajtoni të gjithë me këtë gjë? Apo a kishet lëndjem? Mërë koleg? Ska lidhe, kishit vazhdu mua vetën. E qëfar kish shty me... Kish mua bet? E kish vetë se e ka numër në komis. Po pra. Jo, nuk është sakt. Vazhdojmë me granitën. Shkjo s'ke fera, tungë kene. Granit. Nëse një kolegë ose kolegë e punës të dërgon foto nudo aksidentalisht. Le krej qëto, se si në atoja që. Tash mas ideje që tash shkume në ekstram, tash me bojnë pak ma ma që në vedim. Po, edhe ma të menqër. Po, e a kësha bo, a ki së rëzësht? A ki së rëzësht? Se po mendojnë që nuk është aksidentalisht. Jo, vazhdojna me Besnikon. Besnik, nëse një kolegë i punës pa hirit të dërgon foto nudo. Kur gjo e kisha fshi
foton. Sakt, bro. Se një njëri i mirë, me ndërgjegjet pasta. Se njëri mirë dhe vëshëm, bravo, bre, besnik. Se kësha bot ma dhe, kësha bot... Më falë që e thash ato ma heret, por zot. Demek, mu ma qove mës... Mës të ndodh ma. Po, se... Po, rëmë boni. Atër, mu ma qove, mës të ndodh ma. Mës të ndodh ma, okej? Okej, vazhdojna me na faklit, përveç që e kishe fshi edhe që e kishe mbajt, qa kishe bot jetër me një foto nudo të ndon një kolegut. Vazhdojna me ofër besnikot ose ndryshimi nëse ka përgjigje. A bën zërimi në vendryshimit, a jo? Lërë është. A të vazhdojmë na. Okej. Tash ma heret, nuk u kalzova e sinqert. Në më thonë kisha vazhdu me utalë me ta. Me utalë? S'po besoj. E gjashta edhe është e sakt, po kisha buzëshesh edhe kisha vazhdu me utalë me të. Mos! Po e sakt, vazhdojnë apër sëri tek festime. Festim, a ki ndo një ide tjetër? Pra ndësë ndo një kolegë ose kolegë e punës të tërkon foto nudo, përveç që e kishe fshi foton, e kishe mbajt, kishe vazhdu me utalë me buzëshesh, qka kishe bo tjetër? S'kisha reagu heq. Ignorim. Ignorim? Ose që keni shkujtë aty. S'kisha përgjish heq. Sin. Ose i kishton. Vesh sin. S'kova val që atë dit. S'kova val. Ne esri të nështë. Regia, tre, dë, ne. Sa është të sakt, vazhdojna me baksuzat. Rada ishte tek zotri Stefi. I vllai Endri. Stefi. Endri, Endri. Stefi, a se të të më të flisi stu? Endri, Baba Vanga. Të dërgon foto. Baba Vanga. Baba Vanga. Mos ke ngatru person me dashër. Mos ke ngatruar ndo një person. Po. Shiko mos i atë dërgosh në i të kabuar, do me thëmë, mos... Kutur. Isha... Okej. Okay. Mos ke dërguar gabim. Ajde, ajde, sakt. O, është sakt regjia. Regjia, tre. Dë. E gjendëm! I kisha dërguar personit dhe fjallë, pra që është gabim. Po, e tham në këto. Do në shdojnë me arber, arber. Unë e dhashem fillin vesh. S'pas në telefoni i prisht. Arber? Mundet më dokë faket që ditë që në po... Nej shantaj e kësha bu. Regjia, tre... Mas! Dë... Bravo! Mas! E që disme dhe me shantaj, ha? Që si njëri, ja? I kësha rritë rogën. Ja, kështë rritë rogën? Vetit, vetit. A, vetit. Okej, kanë betë dhe dy përzizhe pa granit. Pra, do së ndonjë kolegu të aksit detalisht në dërgonë foto nudo. Përdorim diplomaci, zdi. Koha për publicitet. Së ti, së mi dihim. Për që një kolegë e punës, për shumë të dërgonë foto nudo, përves që e kishe fshi, e kishe të rëgu personit në fjallë që e ki gabim, e kishe bajt fotografin, e kishe busqesh, e kishe shantajun, qka kishe bo tjetër? A ke pina e gjo sonte? A ke pina e gjo sonte? Me dhe me kështë si e mirë në krya. Hajde, a ke pi, naj sen, sonte. Tre, dë, një, jo. Kush ka gjithë ma shumë përgjigje nga dy grupët? Da japë një përgjigjon. Hajde. E kisha postu, dikon. E dita, e di që është sakt. Tre, dë, një. Kë është bullizëm. Bravo, bravo, bravo. Bullizëm. Bravo, bravo, bravo. Edhe krejt e fundit. Nëse nuk e gjeni ekipi i juaj e kanë shansën. Ja, Igor e ka përna. Ju shem radhen. A të shkoj të lujë dhe pra ta? Jo, ju e keni radhen, mu përgjigje, dhe një përgjigje. Zotri Prifte. Atër. Nga 7 e 7. 14 ne kemi gjetur 12. Tani ata të gjenin një, ti thua të fitojnë ata. Jeta nuk është fat. Nuk është fat. Jeta është e patrend ndonjëherë. Mos ma kanë as përgjigjen, unë saktë e kam thonë kështu që atëherë, zotë Prifti, nëse ndonjë kolegë i punës aksidentalisht të dërkon foto nudo. Mas. Përveç që e kishe fshi, e kishe postu, e kishe tërgu personit në fjallë që është gabim, e kishe mbajt fotografin,
kishe buzqesh, kishe shantazhu. Ose, qoma dhe një foto tjetër, ose a je gati për seks? E sak. Regjia! 3, 2, 1... Ape! Po miro tani, me ndeku së vete, valet si, e si, s'ke qarë ke pjerë. Ja tërë koma, okej. Lena ne. A bën me ashtu? Jo, nëse ju jeni të fundit. Ai sigurt vesh ja kështu të fortë. Nëse jeni të fundit, atëherë ju fitoni. Vesa. Nuk e gjen, nuk e gjen, badjova. Keni kujdes. Në çdo kompani ka diçka ku duhet me raportu për parregullsi. Nimti me se. E tregove këto, u prik kjo, sofer kjo. A bën me u përgjigj më se ç'është? Nëse nuk e gjen, atëherë ju jeni fitues. Nëse nuk e gjen, ju jeni fitues. Okej. E kanë jo, vetëm një shansë. Nëse nuk e gjeni e thëmë unë, pa fitu hishë, fitoj me ndirë. A dhe dëkshyrim na faklita, apo mujnë me gjithë se pse, ose do një kolegi punës aksidentalisht dërgon foto në nudo, qëfar kishe bërë? E raporton të drejtori. Jo. Ani dhe qka, na dhe ashtu kështu po fitojmë. Po përgjigja është nga na faklit. Radhen e kanë ata. Mëse dhuni të eman. 4, 3, 2, ne? Thuna neve. Ja kishim tërhek vrejtjen? Jo. E raport të drejtori. Raport të drejtoria. Edhe kishim qitë për punës. Ska, Jonash. E kishim qitë për punës. A ban brevesht një sekund, a ban me full. E kishim qitë për punës. Ja kësha tërguni një punëtori tjetër, ashtu ku një ku tam. Nga mu që apo të tam? Ja kësha bo shirë me një kolik të tam. E kishim qitë për punës. A i të i mojtë me në përgjigjet, ej. Ngenc, ja kësha thonë një kolegë tjetër, ajde kaloshit mirë, falënderit. No, suspendim nga puna, suspendim. Suspendim, jo, pa thamë na, ose raport në drejtori. Raportit të drejtori, bravo, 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 bravo. E kësha raportu të ekburimet njerëzore, apo... E qa është ajo, suspendim nga puna. Po, atëherë, fitus e sondajit, janë Baksuzat! Atëherë... A ka nëjë muzika, joa? Duhet të me zgjedhë ekipën... Kapitenja, nëse dëshëron për vete, së është kapitenja, ose kush do nga ju, bilet nga Ertiketa për me uhtu në Gjermani apo në Zvicër, kur të do një gjatë vitë. Këta letë vinë me kërë, në shkojmë marë plan. O, ja, ma zemër, në plan shkojmë që janë lek, ma zime kom lek. Jeni të shritë, atër, fituisit loje së parë, janë Baksuzat. Oke, okay, atër e kështë. Ajde, urime, urime. Me që une kom dhe shtetësina Macedonis, kush do më prej këtune, letë e merë biletën nga Ertiketa për mëllëtu në Gjermani ose në Zvicër. E kam dhurat këta tre. Jehona sërish se vabën. Jehona zemër shërë si që fërë. Ta dhuraj unë e ty edhe pse ke hupë. Ta zemër, falimdim. Ja puj dhurat Vesa Smolicës kësa rave. A përse të shoqë Amir, okay. Në ditë të vështirë. Shoqë Amir në biletë të vështirë. Je, në biletë të vështirë. Që më thotën nga Ertiketa. Ju jep një shpirt atë dheut, e ne mendojmë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me qmimet më të mira në treg. Bazel, Prishtin, Bazel. Düsseldorf, Prishtin, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin, Stuttgart. Minhen, Prishtin, Minhen. Berlin, Prishtin, Berlin. Nürnberg, Prishtin, Nürnberg. Münster, Osnabrück, Prishtin, Münster, Osnabrück. Ertiketa.com. Atë, ku gjithçka ka filluar. Po ndërtojmë objektin e ri afaristobanesor në vendin ton. Po kthehemi në Suarek, me një frym të re ndërtimi, që premton zgjidhje të dilemave tuaja. Lokacion ideal për një jetë të bukur. Atë, ku zemra re më së miri. Atë, ku ofrohet zgjidhja më e mirë biznesore, për fillimin e ëndrës suaj. Tani jemi bashkë. Bashkimi projekt. Ndërtojmë të ardhmën tuaj.
Luciano, the new Fall Winter Collection. Qeli dyrt e kurreshtis. Mbushi me fantazi. Me emocionet forta. Jepi energji natës. E shio në çdo moment. Gjallëria është krejt çka të duhet. Për një fillim vet, plot dashni. Nuk është veçshije e parezistueshme, është ndjesi. Pasion feste, Vipa Chips. Që po kaloni momentet bukra me programin festiv të natës së dytë në Radio Televizionin Dukagjini. Është kënaqësi shumë e madhe që në mesin ton me qenë miq ton, të cilët i kemi shoqëru dhe na kanë shoqëru për gjatë krejt vitit. E ftoj në skenë një artiste të cilën e pëlqej jo vetëm për mënyrën se çu shkëndon, por se si ajo zirë atmosferën, qëfar energjie ka dhe sa unike është. Është Mikesha Jon e jash zakonshme. Vesa Smolica!
edhe kur janë tufana. Shkojmë. String, string. Duga gjiri Rece Shkoj, shkoj. Ku është violina, ku është festiv? Shkoj. Shoje, shoje. Jep, jep, jep.
vita kushe E me shëm vita kushe Jari na hira i nopa E rapaja te gropa Jari na hira i nopa Jo moj paduke je pre Shkoj! Më jem një piku Jo moj paduke je pre Nëse do të ja potrën da piromer O nëse do të ja potrën da piromer Jarnana, jarnane Jarnana më të gjeshëne Jarnana, jarnane Jarnana Shin edhe vetë që jena t'u knas, jena t'u kalu një natë shumë të mirë këtu, natën e partë të vitit 2023. E për me vazhdu me u knas, vazhdoj me një grup super të mirë, i cilë është grupi String String. String String, nejse, kjo String String, këta e dim se ja kanë lënë emrin, në nësë fëdu me filozofu pëse që shtek. Mirë po këta e në grupit që përna knasje në për shumë kafiteri të Prishtinës dhe gjithë Kosovës me muziken ma të mirë që e kanë vend. Vazhdoj me String String. Seva, qërep për vendet veta Mblodha në përdhomca dronca dëshurie Seva, këteva të kërkoj e zgjeta Zgjeta që dronc të vet me ljumë të urie Sa, i vet muar jam Mure anë mba Shtrengo ma dorën si dikur Një qast për të fluturuar
O pse aq vrash dhe në çdo gjë që është jon. Oh, shkel dhe vetëm shkel, asnjë fjalë nuk do del, asgjë posaj këngë shkel. Se faj kam unë, pse të deshta shumë, se aq shumë të dua. Shkel dhe prap më shkel, asnjë brit më s'do të del, asgjë posaj këngë shkel. Se faj kam unë, pse të deshta shumë, se aq shumë të dua. Dashurie imja, ishe dashurie kove të vështira. Ishe si kalin dit ledha tova, për një qast i kujtova dit e mira. Kod ti e si acar, si të ishja na, e shtje për vetuar. Shko ky vit a qi malkuar, dhe mbjen me qka të mbast, për mbahe mos pëllqas. Oh, shkel dhe vetëm shkel, as një fjallë nuk do del, as që posaj këngë shkel. Se faj kam un, pse të deshta shumë, se aq shumë të dua. Shkel dhe prap më shkel, as një brit mos do të del, as që posaj këngë shkel. Se faj kam, se të deshta shumë, se aq shumë të dua. As që fjallë nuk do del, as që posaj këngë shkel. Se faj kam un, pse të deshta shumë, se aq shumë të dua. Shkel dhe prap më shkel, as që brit më s'do të del, as që posaj këngë shkel. Se faj kam un, pse të deshta shumë, se aq shumë të dua. Sa shumë të dua, sa shumë të dua. Këtu dhe dita fillon nga dashuria, qytet i rritet në bukurin. Këto dhe jeta nëziton nga dituria, e djeli sot lind me lakmi. Verë në bëzhure, verë në me anën ba, u shto një hona. I e të rria larmi dhe larmi dhe shëndever, shëndever në zemra tona. I e të rria larmi dhe larmi dhe shëndever, shëndever. Zemra tona.
mizer. Zemra, zemra, si për her, si për her. Desa ves, desa ves, si gjithero. Eja, në prambe, tokja tok, si gjithero. Zemra, zemra, si për her, si për her. Desa ves, desa ves, si gjithero. Zemra, zemra, si për her, si për her. Desa ves, desa ves, si gjithër. Come on! Dhe dita fillon nga dashuria, Prishtina rritet në bukurin. Këtu dhe jeta nxiton nga dituria, e djeli sot lind me lakmi. Verë në bozhure, verë në ne, anën banë, ushto një hona. Hyje të rria, larbi dhe larbi dhe shëndever, shëndever në zemra tona. Yje të rria, të rria, larbi dhe larbi dhe shëndever, shëndever në zemra tona. E janë në prambe, tokje tok, si gjithë. Zemra, zemra, si për her, si për her. Desa ves, desa ves, si gjithero. Që tonë si qiter. Zemra, zemra, si për her, si për her. Besa ves, besa ves, si gjiter. Zemra, zemra, si për her, si për her. Besa ves. Oh!
Margello, mori Margello, e cil masyrin që më ke më shet. Oj Margellia, ke malsis, thuja kangën qovanis. Margello, mori Margello, cil masyrin që më ke më shet. Oj Margellia, ke malsis, thuja kangën. Dashuris sa heruna të që e kujto vet një këngë në mujanis sa heruna të që e kujto vet një këngë në mujanis hey, hey. Val por si flori, plot me vasha djem të ri Pejo lule tu ga gjinit, uz bistrice sa në zdrinit Vale val por si flori, plot me vasha djem të ri Vale, vale, por si flori
Plot me vansha djem zori Prej u lule duga gjeni Buz bistrice sa zgrini Vale val por si glori Plot me vansha djem zori Kanuja qo burime Ti muj bus karan filia ime A kanuja qo burime Ti muj bus karan filia ime Ti muj bus karan filia ime Nama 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 ne O për beline Për kokën e tate Aman, aman e Hoppa! Më je pujme Toru në tate Ti muj vash vash Kosovare Më je pujme Ti moj vajsh bas Shqipëtare Ti moj vajsh bas Kosovare oh, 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 oh. Aman, aman, aman e O për beline Aman, aman e ho
jepni shpirtat dheut e ne mendojmë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me çmimet më të mira në treg. Basel, Prishtin, Basel. Düsseldorf, Prishtin, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin, Stuttgart. München, Prishtin, München. Berlin, Prishtin, Berlin. Nürnberg, Prishtin, Nürnberg. Münster, Osnabrück, Prishtin, Münster, Osnabrück. Eirtiketa.com. Atë ku gjithçka ka filluar. Po ndërtojmë objektin e riafarisë tobanesor në vendin ton. Po kthehemi në Suarek me një frymë të re ndërtimi që premton zgjidhje të dilemave tuaja. Lokacion ideal për një jetë të bukur. Atë ku zemra re më së miri. Aty ku ofrohet zgjidhja më e mirë biznesore për fillimin e ëndrrës suaj. Tani jemi bashkë. Bashkimi Projekt. Ndërtojmë të ardhmen tuaj. Qali dyrt e Kurreshtis. Mbushi me fantazi, me emocionet forta. Jepi energji natës. E shijo në çdo moment. Gjallëria është kreçka të duhur. Për një fillim vet plot dashni. Nuk është veçshije e parezistueshme, është ndjesi. Pasion feste. Vipa chips. Jemi bashkë në radio televizionin Duka Gjini. Unë përshpresoj që jeni të kalu qastet bukra, qastet mira me artistët, me lojrat, me energjin të cilën po e sjellim. E urojmë që viti 2023 me qenë ma i përmbushur, ma i bukur, ma i këndshëm për gjithë të cilin për juve. Kështu që gëzuar edhe një herë. Faleminderit. Është koha për një loj të cilën Genci me Gizën e kanë pjesë të emisionit të tyre Talla Rap. Që do të thot? Këngët nga popullore Tallava do i sjellim në versionin rap, si dhe anasjelltas. Nga versioni rap do të shkojmë në këngët Tallava. Jasha, jasha. Edhe unë e Genci kemi përzgjedhë, s'kemi luan grupet që ata të përzgjedhin se kush me bo. Kështu që ftojmë në sken të na bashkohet. Ram t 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 skenës. Me ndryshim jo, po me dzenin po. A me dzenin? E do në teksten? Po. Atëherë, në versionin e rap, vjen dzeni, raki... A kom me pas nëjë bita nëjë sa? E shok, normal. Pa tjetër. Okej, okay, hajde. Neve na kim roa pak shtu si për cjellë sa. Na jena, din ata për mas që kësen kështë jena dosjet ma i forti. Yes. A ma shtë kja, shtë kja jem dhe me raki? Jo, është raki e shok. Hajde, jo, okej. Okay. Nësë me pas në raki e shok, jeta duket... Kajtë e kod. Ashtë. Shkojmë në verzionin në rap, ndryqim nga zia! Ose nëse të zeni, shkojmë rëpe. Hajde, po më nërë, më bëllë të shka. 3, 2, 1, let's go! Kua biti? Yo, G, is that you? Oh, man. Me piraki, o zot fërje djallit, atraki. O dum goja se në ti, qita e virone. Dum, sa herë shkoj me shokin mi. Ljumë të nana në shqipi, o zot i ma di arabi. Ka vjequni da draki. Zot i ma duar qof, që na fale, në kë bot. Mos me posa ki e shok, jeta duke kite kot. Mos me posa ki e shok, jeta duke, duke kite kot. O me nana në shqipi em. Se do në e ma hek rakin,
Po e piva me karal. Mos ki t'lik se bëj zarar. Me një gotra ki qoj halin. Me një gotra ki mushi malin. Për ku qos bu hesh marak halëve. Feka fuck ey. Sotin madhë duat shop ey. Që na fale në kët fut. Mos u pas raki e shuk. Jeta duket kite kot ey. Sotin madhë duat shop ey. Jeta duket kite kot. Mos më fal raki e shuk. Jeta duket kite kot. Se do me ma hidrakin. Po e piva me karon. Mos ki t'i se t'boj zaron. O mëj nano s'fidhi em. Se do me ma hidrakin. Po e piva me karon. Mos ki t'i se t'boj zaron. O mëj nano s'fidhi em. Se do me ma hidrakin. Po e piva me karon. Mos ki t'i se t'boj zaron. Raki, bravo! Tu ești prieten. Cum? Mă să Raki e șoc. E ta tugă. Ce te co e? Shout out to the shit. E ca col Lioia. Un cu gran la fire, fire. Raki e șoc. O kry me qita o kry u fitu. Kjo loja është e Jana, o krym. Lirisht me qita kry, ej. Ma kalan, mos po gutësh. A me vazhdo në. Nali dritat, nali dritat. Nëse dzeni pra e shkojnë reper. Kishtë t'inglu që shto. Exactly. Bravo, bravo. Dresim banderit se e kismu. Rodën e stjen, Danika. Është një artist që kryesisht prishtinalit e dojnë shumë. Është Sinan Vlas Aliu, i cili ka me ardhë sot po ashtu në verzionin rap. Me ki, ha? Sinan Vlas Aliu ka me ardhë... Kujna ja ke bo këtë dzez? Kur të dela jo prej shpiz. Mos, ja fali, ftojmë në sken Vesa Smolica! Yes! Vesa Smolica ka me këndu në verzionin rap këngën e Sinan Vlas Aliut. Mos ja falni një këngë që da pa me miliona klikime. Por të shojmë se qysh Vesa ka me qelë në verzionin rap të super tëm. Falni. Qa ka me bo mura une? Ki me repovat. Hajde. A mu ka qu zonë e zia? Që ti me repovat. Së është të vërtet. Ko ati qka që të zden me boa? Doni, falim derit shumë prej te e bo. A ko? Falim derit për lavdatat. Ta shumë, nuk e di. A i gote? Vesa Vlas Aliu. Okej. Ah, Sinan, qfar te i se të fështira. Okej, shkojmë me bitin Vesa Smolica. Hena, e bit shumë të mirë. Me mos ja falni në verzionin rap nga Sinan Vlas Aliu. DJ, spin that. Alright. Para se unë dhe vi. Largoni desha të soj. Mos i lëni fotografi. Mos ta gojtoj atë grup lo. Fjall. Faj. Hey. Para se unë të shkojnë gërbet. Unë betu se ka me mbrit. Ka ardh koha me kiamet. Kur shkon nëna i lën fmit. Kur të del ajo prej shpis. Largoni qita gjonat. Mos i leni as një kujtim. Kalleni krejt fustana. Dhe halla katni. Kur kërkoni. Jo mos ja falni. Mos ja falni. Veshë fëmit kur përqafoni. Mos ja ndalni. Veshë mit kur përqafoni. Mos ja ndalni. Para se prr. Se pëteni unë. Prr. Lëtemi unë do t'i spras. Do të vuaj edhe më shumë. Lëtë zy. Mos kom me pas. Para se të shofë mirë. E marë forësën e dy njërë.
ti sjell të rrit Nane pop, nane pop Tash kan me pas Nane pop, nane pop Tash kan me pas Nane pop, nane pop Tash kan me pas Mos ja falni Kur të dela jo prej shpis Largoni gjitha gjonat Mos dhe ni as ni kujtim Kalleni krejt fustonat Halënu Mos ja falni Mos ja falni Mos ja falni Veshmi, mos i përqafoni Mos ja ndalni, mos ja ndalni Veshmi, kur i përqafon Mos ja ndalni, mos ja ndalni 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 Drop the mic Një duar trukitje shumë të madhe për Vesa Smolicën! Yes, yes, yes! Faleminderit Vesa! Vestimar tekstet se Vesa a kolli lojën. Tash po shkojmë tek ekipa tjetër. A jeni gati? Shumë? Për shumë, prenishe deri në 10 so shumë. Okidoki! Shkojmë. Genci, a tregoj qka tjetër kemi përgjedhë? Tash ndron loja Tash kena me shku prej kongës rap në Talava Tequila vava Ka në fëngë në skendonik Albi Albi Gjepa vjen me këndu në versionin Talava Opa Albi Son të përruk nova Albe, a dhe në cilën kohën kime këndu? Kalëson të mëstanin ty për kërkën Kalëson të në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 n
knu. Mos bëni më të knu. Ai ka mikrofonin dorë. Po, jo, unë ja japim mikrofonin dorë. A këto më ardh? Hajde granet. Jo, masnej, masnej, masnej. Okej. Vono gati, vono gati. Merë tekstin. Gjero Gjizi, kalësonte. Ka një beat edhe për ne, ha? Edhe për ty. Bani frymën njerëz. Ku, ku për ne? Jo, shohim. Hajde. Gjero qizi hyndajën e maron. Ti si zemër të vetës po të afron. Kurita shte ja ka fillu për ty. Ti të zonë viska po të lëzoj në zy. E ti unë zemër që sani jam të ranon. Mas në pizë zbën se unë e ti që bën. Ashtë një ajo të vesh për mu po fillon. Filosofia, historia, sot të kejtë dron. Po të pëthën me ta prek. Po të sote me ti me dhe ka bon. Po të sote kejt me ti thonë në si. Po të sote gjithë ka mirë me ty më kry. Po të buzën me ta kis nëse bon. Po të sote gjakun me ta vida bon. Mi po me ti. E ti po du të në zemër u kry. Kale sote mos ta një për kërgot. Kale sote po festom. Kale sot dhe se kale, kale, priga shumë vlakat. Kale sot dhe më stani për kërkon. O kale sot dhe baba po festom. Kale sot dhe në sërqit shka bër. Jo, kale, kale, kale se se dhërë bër. Kërë qësi, kërë marat. Kërë një vërë të kërë një bër. Aman, aman, aman. Baba, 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 baba
përshëndesim të gjithë pranimshmit në sallë. Muzikën e nderoj me shumë euro, falendiri shumë. Gëzuar vitin e ri. Bravo! Bravo, Albi! Një duar trukit jërë shumë e madhe për Albi Gjepan! Aman, aman! Aman, aman! Aman, aman! Aman, aman! Albi Gjepa, ka dhe sonte në versionin të Albi Gjepa! Duar trukitje! Shumë, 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 duar trukitje! E ka shkri, e, ma mirë dulë! O, Albi! Ma e mirë dulë, shkja se... Shumë! E, a din që tha Vesa pak ma irët, definitivisht kohë nga Sinoanit, është për versionin që është. Koha nga Kallësonte nga Albi Gjepa, po më duket që i koha kia ma shumë që është të zonë në shonit original. Respekt! Falënderit Albi, do të vazhdojmë me një këngë tjetër rap në versionin Tallava. Do të vazhdojmë me zotrin... Stefi, Stefi! Stefi! Endri, Endri! Endri! Koha kia Tallava. A je gati me këndu kongën Krejt shok të mi Krejt shok të mi Tallava! Ajde, ajde, Endri! Ja ku është teksti? Ne do këndëm Tallava tani. Tallava. Tallava, Tallava, me zi po presim. O zot, o zot në mbaj. O zot në ndikmo. Do të bëjmë. Hajde. Po përdarë të pritë një sekundë. Okej, po presim. Dhe rësat dhe mësën tekste. Ka që di? Ajde se të manovrojmë. Edhe në i fjallë më da ka bëjmë. Po përse jo. Rëndësi ka kjo, gjëja. Që do bëjmë. Shkojmë me instrumentalin. Êshtë Endri. Mi premo të gjithë! Se vëri që janë me më pap Pa Endri Vesh, o me rëmire një Tonë me nëmë dalama Ja bime kene di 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 Ira ka mire lau Aman kërkena kështë shpi Sma ka boni No, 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 no Brej krejt si vëllazën bibi O, bo, krejt shok të bibi Kreve i shok të bibi Kreve i shok të bibi Ma i nëleve O, krejt shok të bibi Në bore dhe në shqibi Në bore në shqibi Si me ushtri krejt shok të bibi Duke me të pim krejt Shok të mi Ajde, përshme si kishin Me kledin Në të volinë në ndaj Gjitur së kjo Gjësuar të vidu ka gjini I love you Krejt shok të mi Gjose një më shumë për kjapimeve Do një më shumë për moqën Jo më bëshën e për Kure kom të koshin Koka pëm shkon shpejt Fjane smik dhe Shqomë e motin Jam nish Ishtë të qoj motin Këmo Rëp, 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 rëp Falderit, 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 falderit Asi prej shok Vetë mi si kam të shu Bashkë edhe si Gjysha, bashkë edhe një pat Gjithë dhe njër, me asje shpeshina Një falim të e të vidu ka qinim Gëzuar gjithë vetë mirës të treshim Falim të e! Nëshë probleme së në mnajlin, aman, aman Nëshë probleme së në mnajlin Op, op Nëshë probleme së në mnajlin, aman, aman Nëshë probleme së në mnajlin Na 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 Ju falënderit Falënderit shumë Falënderit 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 Wow Qa më bëmë ja o qa më bëmë Wow Kom arru diqka me bëmë Kom dëgju që o Albi imi tënë shumë mirë O Albi Shto A vjen vëqë edhe njerë këto T'lutëm Vëqë edhe njerë më në mënë O veç edhe njëherë O veç edhe njëherë Asjërë Albi, kom dëgju, kom kuptu, kom zbëlu Që ti e imiton jashtë zakonisht mirë genon Jo Po
Asier, Kosova nuk do bëq. Këtë ti t'glove si ca liberisha atash. Asier. Jo, djali o gjithë vetë është. A po? A më thirët me knua me mitu? Ten, ten, genon. 500 euro e mitimin e kam. Do më thonë një personaj. Qëre, Albi, ten, ten, genon. Edhe në fund e dita dolin. A bën, e dita dolin? E dita dolin kemi imitu në fund. Se ti, pasha zotën, a bën... A tole ma mu. A ka mundësi jo... Cervesa, yes. A ka mundësi jo vën tjetër, bën edhe një gjerë, me vije imitoj edhe ditë. Polo, që që jo. A bën me marshu i kongë, rap mi kënu vlasë, që shtu në latë pik në... Rap, po tonë. Lëshoja në instrumental të hipotit. Ura, ma ne kom, ma rap. Lëshoja në instrumental të hipotit. Ju e dini. Po kryme tekste. Ama vesh një bit ti, jo, hajt. Ja, ja, vesh bitë. Edhe në ashtu ajme të neka. Freestyle. A një gjall, ajto. Freestyle. Party people. Let's. Get on the floor. Yo, yo. Is that you? Tina in the beat. Yeah, yeah, yeah. Chup, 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 chup. We gon' shoot block out here. Rap, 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 rap. Shit. Prishti shku t'i Roma shpejtse me tren. Po vi tren tren të shesë minimal. I marrë men si msilën para provimit. Albumin e qeshën mire se ngujme dhe gjatë dinit. I fillimit kom thonë, unë e krejti kam. Gjash ashtu ashtu se unë e krejti kam. Kam respekt dhe për ata që si du. Me shpecin me manali dali shpipëri. Rritën a rritën a fleti dhe tete të me prit. Edhe që të shkët shkët shkët. Zemë t'i vetën e afran. Me ma bëmu afran. E shtune shkum të vlondi sprej. Do s'ta të mlem vet kërka nuk vijxej. Filip i ndon venet kleje a hej. Mas jam i pitri edhe vet kejt okej. Do vet që posile ma shum. Prishtinës të duon do vana ma mira. Okej, do të pira, do të kinda vira. Hej, andin se frajri në kikej. Ftire në kilom në. Hej, andin se frajri në kikej. Jam që jam që jam jam. O shesher, o shesher. Kisha hunger dhe njëher. Ti pa pa tam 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 tam. O shesher, o shesher. Kisha hunger dhe njëher. Ti pa pa tam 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 tam. Dhe vish pak. Gjene na, hajde hajde shkoj. Hajna. Hej, hej, hej. Ty ka marrë telefon. Dhe këtë rastuar me vetë vetën. Me falë që është vonë. Hej, të qitë më thonë në shtipin jotë. E kam provuar me të tjera. Si natyrë, jam t'i pifton. Hajde, jo nuk është normal. Nëse shumë po du. Me të kësova. Albi të dhe të gjepa. Hajde reshëm, prej sonë të e mbylli karjerën tonë. Flatën e mirë, fajnë dhe reshëm. Jo, që kustanim, e ki derën e hapër rëtë të vë. Jo, unë e pëmbylli derën. A pëmbylla? Falim derët. Albi të gjepa. Ten, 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 ten. Hajde. Ama një gitarë, asë. Ama një arsye. Ama një amal, atë diska. Ko, hajde. Ti e din se zemrën u ta kam u fërë. Ti e din se ndrët ti kam u dhërë. Të kallën të përmërshë. Da cilë të bëmë e në di. Fërke shollat të dua shumë fatë limitë. Respekta, respekta. Fandire shumë mështë të gjatë. Mosharo. Ze shkane je. Po dhe se ashtë me flokë në gjithë. Alim tjeri do Albi. Duar të rëkitje për Albi qepa. Danke shën, filin dam kë. Bytë shën. Yes. Vesa në tha që kam e imitu e ditën. Hajgore, more bona. Hajgore. Hajgore bona pasha. Hajde, hajde, Vesa. Lutën. Meri palomat dhe vetë se kime kajtë. Jo. E dita, më hek prej transmitimit? Okej. Delete. Komplet imajin tem delete. Jo, prej editës. Jo, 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 nuk është që dime mi tu, se edita është autentike shumë dhe është pa zëvëndësushme. Po gjithësi, sa shkojnë punë,
e dëgjoj zërin e saj dhe e di që është komunikon edhe me dëgjuesit e saj dhe o mos e shtoj me kohë, mos e shtoj me kohë. Se ti janë, janë. Çka është aty në pravaskenë dhe e kam shumë të vështirë, besomni. Hajde pak. Albi e pa ti lehtë se nuk i ka këtu ata po po. Eksakt. Çka më bën mu? Shumë lehtë e ka pasur. Do të thotë, apo poshtin e dëgjuesve e kishë po thirrën duke gjën edhe hajde. E unë përgjigjna. E kemi një telefonat në Dugaqin. Përshëndetje, kush na telefonon në Reload? Radar. Përshëndetje, sjeni. Kush është të thirrme? Doja kush vitrës. Doj, ndërlidhu me temën ose mbyllë telefonin, okej? Po cilë është tema që shpedimas në i lërgët? Tema është... A bën bre? A bën me një kom një pik muzikore? Jo nuk ban, mbyll një telefonatë në valon, t'lutem. Kushdo që është atë në teknik. T'lutem, dëgjusit tanë e kena një temë caktune. Është shumë e rëndësi që më ndërlidh me këtë temë, okej? Okej? Do më thënë ndërlidh me temën sepse është shumë e rëndësi. Alo, së është mbyll telefonatë? Alo, Mirama. Telefonatë atjetar. Okej, Mirama, jo po mirëmëngjesi. Ale, dita! Përshëndetje, o që s'kam o ty, që s'e pa të Rahim, o Rahim ku t'kam bre, o Rahim ta o qa zem, o zemër që thirë e dit e natë që thirë në duga qenë, o faliminderi shumë, që ki me thonë për temën? O sa s'ko me thonë heqë. Okej, tung pra, t'lutëm dëgjusi që thrasin në Radio Dugaqini, t'lutëm dërlidhuni me temën sepse nuk kemi ko për ju të tjerët, okej? Opa! Faleminderit. Qështu është e prejnë e dita? E prejnë është e prejnë dhe më përqenë shumë mënyra asaj që është i prejnë, dhe më thënë, tap, i prejnë. Tap leko, tap bëreko, e dita të dua. Shumë dashni, një duar të rëk Gens, hajde shara. Hajde Gensi këto, dëgjam. Gensosh. Donikosh, jo si bjan. Jo, donosh. Donosh. Lëqkosh. Cikërësh. Synosh. Cika nanës. U, cika vërë. U, zemre, babit. Hajde qëto. Po vazhdojmë me muzikë, me performancat jashtë zakonshme, të cilat ju në pjesë e natës së sotme në radio, televizionin, Dugaqini. Ko adhe loja të tjera? Nuk përkazona, është loja e gizës tonë, po përdytojt e cilave ju duhet vazhdojnë i tjeni me... Giza jonë e kampi jonë. Në, qëndroni me radio televizionin Dugaqini! Tash është loja gizës. Okej, dhe giza ka një lojë dhe u kry në lojna. Jemi të u knasë, pëvrin edhe vetë, unë e bile u knasë asatë shumë që... Nëjse, s'po du me folë që jam knasë, po për një me jam knasë. Në këtë moment, në qëto momente, unë e dalë në kamerën tjetër, edhe flasë që në këtë moment, këtu, në skenë, kanë me ardhë vëzrit Prifti nga Shqipëria. Vëzrit Prifti janë, e dini edhe ju vetë, Endri dhe Stefi, e kanë muzikën matë mirën të mundshme. Që unë edhe vetë me ditë me knu që atë muzike kësha knu po zdi. Do me dhonë e knujnë këta. Iftojmë në skenë edhe knaqemi bashkë me Endrin dhe Stefin. E bojmë një atmosferë qysh e donë radio televizioni Dugaqini. Mi mbrëma të gjithëve, gëzuar vitin e ri 2023 nga televizioni Dugaqini. Këtu në Kosovë, përshëndesim gjithë familje shqiptare në Shqipëri, në Kosovë, anën banë botës. Gëzuar dhe një mbrëmje sa më bukur, një vit sa më të mbarë. Edhe të keni vetëm shëndet edhe dashuri në gjithë familje të juve. Thank you.
stava me dhe A kini kava të dhe Të qmova o me me kesh si shtreve dhe ti Të deshta me a kini kava të Të qmova o me kesh si shtreve O mirë po paska qën pa vab E jaman ma punove Pa të drej O mirë po paska qën pa vab E jaman ma punove Pa të drej Unë të vëndevin shtava Si njeri jo me me mirë si vi Ah, me gjitha më Unë të deshta Si njeri jo me me mirë si vi O disa kemoj të pus që Shaja man me malinë Djali të ri O disa hemoj Të bumbus që Shaja man Me malime Djali të ri Bali, tale moja, mërije në shqe Pre
drejt e jetojshe të dua për jet. Bashe, bashe, bebe, me zamë bama, bebe. Bashe, bashe, me zamë bama, kur të bashkë më bënë me rake, kur të bashkë më bënë me rake. Bashe, bashe, me si dhe pyra, kur të bashkë me qesh për tyra, kur të bashkë me qesh për tyra. Jarëna, jarëna, hajde ja kënana, jamana. Jarëna, jarëna, hajde ja kënana. Oh,
mërcët me dake Je gërmi me shumë i gocë këmë po mërcët me dake Je gërmi shoko me i gocë shmë bën marake Je gërmi shoko me i gocë shmë bën marake E kurma vesh o mikon si e legë kumre ari E ta ka pru më shpirton ky veshari E ta ka pru më shpirton ky veshari Fill me se, mërmendje, një të vira
mira. Se die, se die, more mira. Se die, se die, more mira. Se die, more mira. Më qon largë, më tundo nga dëshira. Thel në zemër, me ndjenjë të vira. Se die, more mira. Që shikoni, Endri ka ndryshuar pozicionin e qëndrimit dhe zakonisht kështu në një skapot të tillë dhe me një stativ mikrofoni interpretohen baladat. Kjo balad titullohet Do vazhdoj të flas dhe është e kërkesa mikeshës ton Edita Doli. Edita Doli. Një moderatore shumë respektuar. Një moderatore që edhe ne duam shumë dhe e përshëndesim. Do vazhdoj të flas. Kisha menduar se nuk do të shihja më kur. Kisha menduar se mund të rija në vetëm mi. Por nuk kam menduar se si të tu ishi shikimi gimi. Por nuk kam menduar se flokët e tu më sillin freskimi. Por kam menduar se jeta ime je vetëm ti. Do vazhdoj të flas derisa buzët me pulthit më qetësosh dhe prap nuk do ndalem. Do vazhdoj të flas se nuk di si shuke ty bau me fjal, me pufje, apo duke të par në syfi imbesyl dhe të shok. Jam bëto flok, jam bëto buz, jam bëto syfi një të vi. Pulzat e ujit që pa herrem e kthehen në shipi. E më pas vërshojnë nga lart dhe bien mbi trupin tipi. Dhe në çdo moment, në çdo rrug, në çdo mendim, me çfarë deshtivi. Në çdo sigare që ndjek, në çdo kohë që pi, para jetivi. Dhe në buzët e mi e leqotë jeta ime, je vetëm tipi. Do vazhdoj të flas derisa buzët me pulthit më qetësojnë dhe prap nuk do ndalen. Do vazhdoj të flas se nuk di si shuke ky mall me me fjalë me me pulthje apo duke të parë në syvi imbesyl dhe të shoh. Jam ato flok, jam ato buz, ja bada syvi i e ti. Do vazhdoj
me pun si ti mi qetson dhe prap nuk do ndale do vazhdoj të flas se nuk di si shuhe ky mall me fjal me puthje apo duke të pan në si i besi dhe të shah ja po do flo ja po do buz ja pa da syvi i e qimi. Ju falenderoj shumë gjithëve gëzuar. Dhe ky është programi Festevi Noa të së dytë në Radio Televizionin Dukagjini. Donika, Giza dhe Genci po e bëjnë të pamundurën me sjellë energji pozitive dhe të mirë tek ju. Jemi duke u dëgju në valet më të rëndësishme, valet më të mëdha në vendin tonë, valet Radio Dukagjinit, në ekranin e TV Dukagjinit, po ashtu juftojmë që të hyni edhe në portalin tonë për të informuar për lojmet edhe ngjarjet më interesante të cilat kanë ndodhur përgjatë këtij emisioni edhe në atë të mëparshme. Tani është koha që ta ftojmë një tjetër artist në skenë, i cili do bashkohet këtu me bendin e tij, një artist të cilin e kemi prezant në shumë evente, pothuajse çdo mbrëmje duke filluar nga Prishtina, Gjakova, Pea, Gjiloani dhe në shumë e shumë lokacionet e tjera. Ai i cili gjithmonë sjell versionin më të bukur të tij edhe të këngës është Alvi Gjepa.
O sa maksa ma ku i barde O fa fa man O sa maksa ma ku i barde O fa fa man O je ma mila nër ma hale O fa fa man Je ma mila nër ma hale O fa fa man Ermo i zemrus
Rojshë me bo avatur, por me monu ka e skur. Zemra dashuron e një tjetër, harrove dashin e vjetër. Zemra dashuron e një tjetër. Mostras o plakën e tjetër, lemra hata ashtu një tjetër. O mostras o plakën e zemër, o shka të dashuroj një tjetër. Hajde, hajde, hajde. O ti djali pa martue, si dhe shpin o mere i grue, si shtepin e mere i grue. Un shtepin do t'a sheshe, un shtepin e do t'a sheshe, do t'a blej një Mercedese, ja do mare, ja do vese. Nësa ba këndon bili bili, nësa ba këndon bili bili, qeni gojët randofili, qeni gojët randofili. Randofili ves me vese, randofili ves me vese, janë të marrë ja do të vese, janë aja do të marrë ja do vese. Si mjalt, sa shumë ti dua fjallë, si një kec mos bat. Gjani lumi unë që t'kam, koha është haram, meste me disja. O dukat, o dukat, jo me faqë që t'kam kat, ma t'jeto me l'muha betin, unë t'a dikim hetin. Jo me faqë që t'kom ka, ma kjeto me lë muha betim, unë t'a dikim e hira. Nuk din, qdo fjall e keshërim, jetës timin dhe kuptim. Aman, aman, qani lumi unë që t'kam, koha është haram, nëse me t'ishja. Hajle, hajle. O dukat, o dukat, jo me faqë që t'kom kat, ma kjeto me lë muha vetim, u t'a dikim vetim. Jo me faqë që t'kom nga, ma këto me lë muha betin, po mu t'a dikimetin, hajle. Jo me faqë që t'kom gat, ma këto me lë muha
do kjen t'i va Puthjen për qafi Si zan mali Shtatin si selvi Stini si arreke Puzen si shenëshi Rezervo online me çmimet më të mira në treg. Basel, Prishtinë, Basel. Düsseldorf, Prishtinë, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtinë, Stuttgart. München, Prishtinë, München.
Berlin, Prishtinë, Berlin. Nuremberg, Prishtinë, Nuremberg. Münster, Osnabrück, Prishtinë, Münster, Osnabrück. Eirtiketa.com. Atë ku gjithçka ka filluar. Po ndërtojmë objektin e ri afaristobanesor në vendin ton. Po kthehemi në Suarek me një frym të re ndërtimi që premton zgjidhje të dilemave tuaja. Lokacion ideal për një jetë të bukur. Atë ku zemra re më së miri. Atë ku ofrohet zgjidhja më e mirë biznesore për fillimin e ëndrrës suaj. Tani jemi bashkë. Bashkimi Projekt. Ndërtojmë të ardhmen tuaj. Qali dyrt e Kurreshtis. Mbushi me fantazi, me emocionet forta. Jepi energji natës. E shio në çdo moment. Gjallëria është kreçka të duhur. Për një fillim vet plot dashni. Nuk është veçshi e parezistueshme, është ndjesi. Pasion feste, Vipa Chips. Nëse i shkon anglas, nëse kishte qenë anglas, e kishte pasur emrin Ed Sheeran. Nëse kishte qenë amerikan, Milky Chance, mirë po është shqiptar, dhe e ka emrin ndryshim Gazia. Ai për ju sonte, për të na shkri, për të na knaq, vesh në muzikë të ndryshme, shqipe dhe të huaja. Vetëm për ju, ndryshimi në RTV Dugagjini. Sono më qës me afshin thëm, qësua e të si më më mungon, zdua ta pranoj, por e pranoj, nuk jam, nuk e existoj, një trupin të mëftohat në të nat, ku jam preki dhe tua të më ngroj i prav, tani nuk jam, nuk e mine, sa fto të na, sa fto, dua të shot, të si të trembu, dua të bubuzën me të shmendu, do what the show, do what the book to see at head. Do what the show, this is the tremble. Do what the book was in its window. Do what the show, do what the book to see at head. Në shpit më mbet margarita Randa i për muje melodi Këtë këndoj, këtë këndoj Vetëm për ty Vetëm për ty Vetëm për ty Vetëm për Hip-hop, yeah man I like it Now I spit some Hip-hop to make it If it was fun Son si Mikey Po për këtë gjëri tiksi Pusën me kojve Ta kondi se kjeti Ti vukën është suksesi Po shpi koncerti Top një koncerti Së i dy dit reti Së poli vesh për veti Së njëra e pisnisi Tonë së me shët Po nges të lirit Po unë kur s'ko më nërë Se lupe dhe nëse gjendje Më di di rritë qendrë Dhe që kom pasë mendje Më si kene kom të ripa Më kësuri dhe mene Baby, e më fillë Si i tita e se këme Kena i të më falem Fakëm fëtë kena flu të ru Ka që gizem rapa Fakë që finë një Kur të ru Sa më që si në shumë Si e në vjë mjë një mu Aleksam të shumë Të vujtë për juve këtë të ru Zemra me bushe plot në gëzim Në shpit më mbetë margarita Randaj për muje melodi Këtë këndoj, këndoj Vetëm për ty Vetëm për ty Vetëm për ty Vetëm për hip-hop Vetëm për ty Vetëm për ty Vetëm për ty
whoa, let them put on hip hop. Donde ambos, donde, oh, dame amor, skame amor. Tas ni er no jeppen time skam du stuprande i tungida. Da be jag metrita, vår nog arita. Tisar du du, du du, du tungida. Da be jag metrita, vår nog arita. This is to do, to do, to do, to do, to do. Donde ambos, donde, oh, eh. Dame amor, skame amor. Tas ni er no jeppen time skam du stuprande i tungida. Da be jag metrita, vår nog arita. Diser to du, to du, to tungida. Da be jag metrita, vår nog arita. This is do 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 do. Prendai tun cinta, tape a metrita, o non te arida. This is to do, to do, to do, to do. Dave a me drita, bono te arriva. This is to do, to do, to do, to do. Das person a vida aqui e a fam de conto é el mundo como vamos nos lon de mundo das mãos que tu de luta mandi mo se llega no mar moe que xará xará so good por so per chapu é meta se spot no pago machine não dou nem como a vir fugi pra ti de dar. Venga que pa ver si se pudiera mi que vos. Suffer canti don't se poves vandas me se das persona vira aqui e da van de canto e amor como como gostam de mundas vamos pedu de lua mandimor se llevan mais moe que xarap xarap.
do good for sure. But I fool and met her since for the bag machine. I'm learning from my bill. Would she have to do that? Bring a girl by the sea. So put your head on me, get lost. Lie, lie, lie. Das persona per chi è la band di concemo come come gusto che mondo è su tu l'ultima mondi mo sei che tan mai il moi tu shut up shut up dopo posso per ci fu e metà since what the fire machine memloni come a fin tutti fa più di trash. Venga che ho fatto sì, se poter darmi che può.
qëndën dhe së rinkën mua mi se lera shikimin tën ku së të tua mi shëndri pranvera më e tja danë në për qenë si ku ti shë sana e amrin tën dhe të gjojnë duke të shohë ty Nga zjarë i shkëndi e perëndis dhe mbushë botën me aromën e vdekjes leje që zbren nga malet si zotë që të kunisën në jugon e nëzit në dëmbën dime të jirë dhe mërdirë si trumëcat na ishte dimën dhe të mije më the së të shkojnë shumë lartë dhe mbushe botën me aromën e vdekjes leje që zbren nga male së zotë që të kunisën në jugun e nëzhe të kujtoj dhe nuk e dhja të përavet nuk e dhja të mbavet apo do më thesh do njëher të kujtoj dhe nuk kuptoj nuk e dhja të përavet e apo ndoshta ti spriti nga qejt si shiu në prambe nga mërë e dhe ti a thua dole nga zjarë i shkëndi e perëndis dhe mbushë botën me aromën e vdekjes leje që zbren nga male së zotë që të kunisën në jugun e nëzit të kujtoj dhe nuk kuptoj nuk e dhja të përave nuk e dhja të umbave ta po të më thesh do njëhe të kujtoj dhe nuk kuptoj nuk e dhja të përave e apo ndoshta ti zbriti nga qik si shiu në pramer do të kuptoj do njëher pre nga mbër të ti oj ha vetmi tare si unë je unë ri me kange ti me dri o ndjenja tona i kanë gravit unë ri me kange ti me dri o ndjenja tona i kanë gravit oj han oj kange oj na i vetëm unë janë por na ta më bështir
Vetëm kua nga mumë njët I vetëm mund me brenga në bërë Shkoj në harisë si së gjë I vetëm mund me brenga në bërë Shkoj në harisë si së gjë Oj hangë Oj kangë Oj nërë I vetëm mund e janë Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma të gjithëve. Mos menoni që ky kafuç është diçka që do të thonë, unë jam atë jo penjes për më duk më bukur ose diçka. Jo. Qitu i kam ja 7 sekrete. Që krejtë që ta që janë musafire kanë shkru ka një sekret, po unë e kam më munu. Atë me që të peshën tem që i kam me mundësit e mija që i kam, me i qëllu se cili për i ty ne ka shkru që atë sekret. Qysh kam i qelë sekretet që qita shëshene, nuk është shumë e kompliku me vesh, Që, do me thonë, a mu kam prish flakt? Jo! Po normal që jo, se ka fu që është i jashtit. E marëm sekretin e parë dhe one komu munu me tregu se cili prej tyne e ka shkru, këta i kishin shkru dhe skeretre, o zëtë, o sfar shkrimi. Apo më rrën mirë që kjo që shto? Mirë. Shumë, fa që shjo, Endri, vrejhësh jenë nga Shqipria se të pëlqenjë këto kështu. Kam vjedh dolar në shtëpi, i kam kthy në euro, e me ato pare kam bletë CD për PlayStation. Ka paksusa dhe di ka qëja? Jo. Une du të mja qëllu cilin nga ju. Okej, okay, ka lëmirë ti pra. Shkëru që ta. Ka lëmirë. Kam... Suksese. Kush për juve ka vjedh dolar? Dolar në shtëpi, nas kena viza. Kosovës s'mujna me konë, Endri mundet me konë. Unë për besej që Endri ka vjetë dolar se kënë në Amerikë rrenë ma shumë. Jo, pret ka dolle. Jo, s'ko ka Endri se vetë tha jo. Më falë se ka bim, shenë e telefonin. Më një moj Endri, pret vispak. Faji ku e ka shkru këta? Jo, vispak. Kush ka mujt me shkru për istu? Alloj, Albi. Lili, pret, mos falë. Unë e përmenaj që kjo është i Albit. Qëre, kujna do që jasë qëlloj, del prej lojës. Aty nëse se jasë qëlloj, mesin lojë. Kështu që unë përmënoj që qita e ka shkru Albi edhe për gjuj që shtu në tokë. A kena nëj bilet? Ka dole, që të sëu karamele. Që të sëu karamele, që për bileta që të shka po bëjshin e këta estrada së shë normalja. Ekstrada. Ekspozit. Bravo. Qysh be ekstrada? Ekstra, jo, salama. O, mare besnek me ka një ullin gatë. Gjdo 6 muj preferoj me bo seks në plajsh. Mose kom shkru unë në sto? Ta ma te pas ke shkru, pa buks. Futja, që ja, te pas ke shkru. Ja, sto se kom shkru unë. Qita për besoj që i ka shkru Vesa Smolica. Mos ma shkru më rëzonë në si. Jo, më falj. Vesa Bigica. Regjia, të lutëm, raportoj. A kini ato tëntë? Pret, Vesa, që të sojë. Une po menej, mendimi jam është. Ani, mendimet janë të gjitha. Vesa Bigica. Okej. Që ajo është i Vesës? Okej. Qëta thash Olbi, apo që mos t'i harrej zë... Ku vretë këtu që është gabim edhe... Ma vonë, a? Okej, stay tuned. Po është zotja e një normal që shakam shku ka zgata. A menon që e ledzaj. Ajde vespak? Njëm si personi përgjeqëm për një herë para koncertit. Lakmova mi shku në SPA. Qaj bjën SPA? A na i thujnë asa unë. Po, një 4 orë të mira. SPA... SPA... Ti me moj sfatush. Ajo SPA më nëzoni në koncert. Performoma gjysë më në gjumë. Qëli për juve shkon SPA bre... A di që dojnë kite loshën, dojnë ekipi SPA. Jo në atë Kosovës nuk e dim që është spaja. Jo, spa lukëthit. Unë besoj që qita për spa e ka shkru besniku. Se mund tjetë edhe...
Pespacini. Jo, është Valentin Spaçi që e njohim na, është basketbollist. Ëh? Valentin Spaçi, na një Valentin Spaçi. Jo, nuk e njoh. Valentin Spaçi është një basketbollist i shquar në Kosovë, në fakt ka qenë, no? Por tani nuk është më. Jo, jo. Ende nuk është kjo, nuk ja ke qenë. Ja ky, ky ka falur, të lutem, të lutem. Besnik, besnik. Ky vllau im këtu. Spaçi Kokdhima, që shoku jam ne. A Spaçi Kokdhima atje koft. Ej, ky është sekreti i radhës. Me shpe lezoj që shtu në krah, në është ta ma dënë, së s'pja që loj. I vetëmi unë në familje e ha e blue cheese, ose djathin e mykët të të. Djathin e mykët. I vetëmi unë në familje, ndryqimi. Po besoj që ndryqimi pelosh të. Ja pelosh të. Ja besoj s'ko ka kjo me qëllu, adin numrat të din, kësha jenë numrat gjithë në mikser, nuk janë, me sekrete. Po po pretë se ndryqimi thash. Vdes me hongër djekst. Gjithçka që është e djekst e du. Ma lebra, mos fal një palidhe. Gjithçka që është e djekst e du. Festimi. Po po. Ja ja të fash. Ja të fash, të fash që edhe vlojët që shtu ka thonë. Nese s'ka thonë, po unë po mënuna me asëllu festimin, pelosit të nga të komës. A din që me ditë këtë cëllë është. Gjithë numrat janë në mikser. Oj, kush e ka shkru, që të ka zgar. Vetëm nuk e dëgjoj, për më thonë që natën kërrasë. Më thonë që natën kërrasë shumë në çfarë do pozite. Pozite, nëjse, okej, okay? Që flej, po. E vetë një behane që e kam. Endri nuk thot behane, se këta në Shqipni nuk i thojnë behane. Kërhas shumë barkë unë e kom, do me thonë, unë e se kom shkru. Jetën mene në aman, aman e du bitis përdo. Unë mendoj si që ta e ka shkru Arbri. Qa ke kjo se sëndiva? Së është më nënësi, së është më nënësi, që të cohu karamele, që të cohu. Hajde, okuri. Edhe e kam edhe një më duket. A din, mas shumë qa pëk zona pëse e kam vese dhe një, që e losit ka pus dikun. Se s'nire me ta mojt, e? Ja, me ma mojt ly pak ma shumë. Ajde! Brelja një ditë të zakonshme, më ka marrë Mariman nga kerin dyher në të njëjtin vënd. Kuj në mërë ja merë Mariman nga kerin dyher? Para me në Spider-Man i dyher me ta marrë kerin asë. Jo, Spider-Man i më në të dhe ma shumë, po Mariman nga dyher. Kënë se kom përmenë së të? Jo, Besnikun e kom përmenë. Albin e kom përmenë, dikun. Metin, dështë, po, Metin, Metin se kom përmenë. Meti, a ke shkru ti sekret? Po, Metin s'ka shkru normal, për qëta se kom përmenë. Sekreti i fundit, do me thonë, shkoj edhe une po pres me qëllu njonin për i tyne. Po, ama njonin cëllin dush. Njonin cëllin du, una, po? Po. A unë... Jo, ti s'ki nevoj më ujnë. Kujtes gjez. Do me thonë. E vetëm nuk në të gjoj për të thënë se në ha kërhat shumë. Do me thonë, kyk që kërhet shumë. Okay. Që kjo që kërhet shumë, shpresoj që do e gjesh. Moshkull është shkë. Jo, unë nuk duna me gjithë, po kush kërhet shumë do të me të regu vetë. Në të gjeju. Të regoni kush kërhet shumë qëtu. Albi Gjepa garantë. Kush do që kërhet shumë? Endri, Endri. Fiton. Albi Gjepa. Endri. Albi, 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 Albi. Po, po, unë edhe me ftyrë kur bi krati shumë ashtu. Do me thonë edhe me ftyrë një ashtu kur jam... Do me thonë, edhe atë disha përmë të nësër në bitë. A fitoj edhe i bilet ashtu. Shka fitoj unë që e që lova. O ka fyrë edhe i bilet. Fitojnë edhe një bilet, a vedonë. Po, po, që krati shumë, fajnë diri shumë. Edhe kujtë ja ka marë Mariman nga kirin, mrena... Mu edhe Mariman. Këtë bilet atë të është një marë. Jo, jo. Okej, është shumë përdu me ditë kush është aq i menqër, aq i kujdes shumë, aq precis që mi a marë Mariman nga... Që mu? Orbe, spjegon a rastin. Kuku, bashkë të ABC e ma ka marë, njerë me në gjezë. Më ndejë më shkuj këm pagu denimin, 60 euro.
nëse e pagum për 2 javë 30 euro. Mandej edhe një herë pas dite. Vesh ma kanë fal 30 euro, ma kanë. Do të thoni ke pagu 45 për 2 javë. Po. Se me zbritja që policia jo i në kohë 45. Dy herë. Kush tha 45 këtu çodorën? Veç unë e famën jam. E pse po folti shqipnisht? A diçka këtu diçka ka ndodhur? Jo një herë, as dy herë, po tri herë vjes auto e lok diçka këto. Jo, veç ka dole, është të derë, është të rrjedh diçka. Diçka ka ndodhë shtu. Diçka ka rrjedh, shtu po logët festimi. Vespak, hajde një herë, hajde dy herë, po tri herë. Vespak, vespak, diçka të ndodhë. Femi të sekretet, akere festim, diçka ka buhet. Orber, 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 rrëdhës pak të marimon nga t'lut na mosu me t'lut. Rrjedh në kënga ligjerime. Vesa tuta. Giza. Po. A ke edhe një diçka me seks në plazh? Ke diçka me seks në plazh. Se ma ngjit e mush aty? Ama letrën. Mos ma qa zonin e zonë. Së shikjo, pre të zej. Vesh me du me dit edhe njerë sekretin me seks në plazh? Po. Gjdo 6 muaj preferoj të bëj seks në plazh. Atër, vesh pa. Vazhdo, të lutëm. Ka këta baksuza dhe gjithë i gutë. Mos më të rëgoni kush, mos më të rëgoni kush. Gjdo 6 muaj preferoj të bëj seks në... Pse Endri? Pse bash Endri? Pse Endri? Pse bash Besniku? Besnik? Pse Endri? Pse bash Besniku? Besnik? Pse? Besniku? Jo mëre, pse Endri? Besnik? Jo, a kom gjetë e mua, s'pa kom ku une, vish në plazha. Motelet lira. Endri, pas ka thonë. Unë dërë vetë. O, Endri! E bëjkë dhe gabim. Ti e paske shumë largë, gjithë 6 muaj, ti jeton Shqipni, dush me bojës dhe 3 muaj. Njëre bëjnë në Shqipri, njëre bëjnë ose në Australi, ose në Amerikë, ose në këto vendet që kuplonë. Edhe e kom t'i që, tani qërë të bëjmë? Të pak të nështë në plashë. Të pak të njëm në plashë, kupton, jam në... Po, në Australi, besoj që me ndonjë e këngur. Unë jam i vërtet zitë gjenje, kupton. Atër, shpresoj të gjitha ndjekim shambullin tuaj. Bravo, e Endri. Qarto? Besoj që dhe vlajut, Stefi është i lumëtur me ty që bënë plashë dhe. Jo, aji nuk dek që në këto lojrat nuk i ka shef, shumë. Jo, lojrat, jo. Ka të saj përket... Seksi në plashë. Jo, edhe atë, nuk i ka. Ka të saj përket sekreteve, këna me vazhdu më knasë me muzikë, falë dhe në të vërë. Me muzikë, vazhdojmë. Let's get ready to the Rambo! Let's go! E vështë tim ledhe i shtu, se pali dhe milion përlojnë. Të ndëruar shikues jeni me natën në dytë programit festiv në RTV Dukagjini, uroj që po kaloni qaste të mira, të bukra, le të jetë ky vit i begatshëm, i përmbushur dhe i lumtur për gjithë cilin prej jush. Jemi mësuar për shumë e shumë vite të na sjellin energji të jashtëzakonshme kudo qoftë që kemi qenë e që ata kanë qenë prezent në këto evente. Janë ata të cilët sjellin energji të mirë, janë vështirë të arritshëm, por që më rëndësi, ne i kemi sonte këto. Është Energy Band të cilë tiftojmë në skenë. Shijojeni. Kështu me pamesi Asë të nërmosëm këthir Ti me vetë mua e mir Një vaqë që jetë të shuru E s'po të njën më për mu Për ti shumë gjana Bana, bana Zemrën vesh ty të falja E të shpëm vret të për fjalla Që s'pëm dëm, s'pëm dëm Për ti shumë gjana Bana, bana Zemrën vesh ty të Shpëm vret s'mu fjalla Që s'pëm dën, s'pëm dën mu Deri dje e jemja Sot me tjetër kon Po ma bon buk për i nati Po në di që mdon Lej, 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 lej Ta tripa O s'mi bon vesh pëse mërcina Unë e dit tu e t'po dresh Si pëse kish që pëm pakesh Lej, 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 lej Ta tripa O s'mi bon Se ki qef me më pakesh Për ti shumë gjana, bana, bana
shumë. Ishte kjo tëra që kishim përgatitur për ju. Faleminderit. Vazhdojna me u knash me një super muzikë të në radio televizionin Dukagjini edhe krani për mbelqen që shumë kam silët rrëth e rrëth. Vesh pak se hije, jo s'ko kanë hije halo. Tash, ko me ardhë një super artist. Aj artist është Arber Gjota i cili ko me na knash me disa konë kleta dhe tronda. Ne, se unë jam mirë handë vetë. Mirë po aj ko me na knash me muzikë të mirë edhe ju në shtëpia të uja keni me u knash me këtë muzikë. Gjelazon ti e bën nga mali, jem bën dhe ju t'a fali. Sa her del thun nga smon kë djali, pa t'a thën që i t'falan nga lali. Gjelazon ti e bën nga mali, jem bën dhe ju t'a fali. Sa her del thun nga smon kë djali, pa t'a thën që i t'falan nga lali. E zemër ti mu jetën më shton, e di që të mungoj dhe për mu të mërmali. E di që ata gjelozojnë, për shëndet ti bej, qoj të falan nga lali. E zemër ti mu jetën më shton, e di që të mungoj dhe për mu të mërmali. E di që ata gjelozojnë, për shëndet ti bej, qoj të falan nga lali. Eba! Qoj falan nga lali. E zemër ti mu jetën më shton, e di që të mungoj dhe për mu të mërmali. E di që ata gjelozoj, për shëndet i bej, qoj të falan nga lali. E zemër ti mu jetën më shton, e di që të mungoj dhe për mu të mërmali. E di që ata gjelozoj, për shëndet i bej, qoj të falan nga lali. Ajde son, ajde pa. Qa me bo, qa me bo e du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emër. Qa me bo, qa me bo, oj shoshni, kalli flak, kjo dashni. Qa me bo, qa me bo e du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emër. Qa me bo, qa me bo, oj shoshni, kalli flak, kjo dashni. Qa me bo, qa me bo e du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emër. Qa me bo, qa me bo, oj shoshni, kalli flak, kjo dashni. Qa me bo, qa me bo e du me zemër,
Kjo dashnia nuk është veç një emër Qa me bo, qa me bo O e shoshni Koli flok Kjo dashni Hajde Hajde maestro Hajde Luigi qek, mori shiret E ka dhe krejt sa pas ka lezet Hajde Luigi qek, mori shiret E ka dhe krejt sa pas ka lezet Hajde Luigi qek Edhe piskam, s'po dihet se ku shkon bedon O hajde Luigi qek, heva! Jam dhe meraki, aman aman, jam dhe meraki Jam dhe meraki, aman aman, jam dhe meraki Se në ti më i gotë se voge, un kam zan dashni
anat karitur nana Për me t'varu nuse një dit me dupana Ti t'karitur nana, t'karitur nana Për me t'varu nuse një dit me dupana Panderis, panderis. Gjensosh. Donosh. Loçkosh. Cikerosh. Zemrosh. Synosh. T-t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 . T-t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 
super energjit mirë që kanë jap. Artista ton me i gzu. Me i shpërbly. Me i shpërbly nga bashkëpunëtori jon. E ku ka ma mirë se sa me pas bashkëpunëtor të jashtëzakonshëm që duke startuar nga nata e pare viti 2023, startuajnë edhe ata me dhurata të shumta. Erdiketa! Ajër, dhurata në ajër. Ajër. Atëherë, pas performansave që i dëgjum, pasi nuk mujtëm me përcaktu fitusin, atëherë do të japim nga një bilet tek së cili ekip. Një bilet tek Baksuzat, një bilet tek Nafaklit. Por ju do të bjen vetë njëri me shkuar, po. Një fitu të lojt ma herët, tani është e dyta, në është ta dirin fund të programit mundin e me fitu krejt bileta, kur së djetë jetës. Do më thonë nga gjasht e kena fitu, se 5 dhe dhe parë dhe ka një mështë. O, Albe, o, kna që me pak, o, vlogja. Në lojën e parë... Vizat, apë në alëshoni, kur dhe një me në ardhoni vizat? Vizat në e kena, o, vlogja. Sot kryet e misioni me një herë, ma sani. Ate, lojën e parë ka fitu Vesa, pas e Jehona e dha Vesës, apo jo? Në ekipin tonë se kush do ta fiton biletën e dytë, ndërsa ju vendosni mes vetes se kush e fiton biletën për të udhëtuar në Gjermani dhe në Zvicër. Na jena marr vesh, na e kena fituar 6 bileta sa kanë ndin hes ne. Po pra. Jam shumë dakord me ne kemi fituar 6 bileta. Opa! Po, po, po. Opa! Ashtu më kam thënë. Ama, kështu që i thojeni të hap zemrën. Ky sponsorizosi, e ne hapë gjash bileta. E deklarojmë këtu live në TV Dukagjini. Shkojmë krejtë, Endreja. 2, 4, 6, 6 edhe 6, 2000 bileta. Të gjithë përshkojmë. Të gjithë kemi bileta. Të gjithë kemi bileta. Të gjithë kemi bileta. Pa nështë nga Erdiketa. Dhe së doni me lëtu në Zvicër apo në Gjermani, se cili nga ju pra ka fituar bilet për të shkuar ose lëtuar në Zvicër edhe në Gjermani, plus në destinacionin e ri në Berlin. Na po dhe i me shku në Spanjën edhe e ndërë. Në Spanjën. Në Spanjën. E vi vala Spanjën. Duam edhe dy bilet ashtes për Spanjën. E në Spanjën, po e kom një ide, e kom një ide. Nga Franca, not. Me not? Bravo, bravo. Edhe kalzojnë. Ban me ju kalzu grave tona që është edhe të rushme me shku na. Na s'kina qare pa shkua, ne. A ka mundësi publikisht? Mi thonë grave këta që i kanë biletat, s'kan qare pa shku. Biletat jo pa partner. Po. Pa partner, individual. Për të gjitha gratë dhe burat. Gratë dhe burat. U knashëm sonte. O sa lezet, o sa lezet. O sa mirë, abre, abre gizë. Këna mu knashë këtë vetë. Këj bjen, këna mu knashë këtë vetë. Êshtë një farë shaj, e vogël, por mund të jetë e madhe gjatë vitit. Nëse, po filozofoj pak, po mdo këtë vetja si do filozofa. Mirë po, knatësia, një e vështë një emër. Është radio, televizion e Dukagjini. Yes, falimderit artistave, falimderit bendeve që keni qenë sonte prezent. Faleminderit krejt juve, dëgjues dhe shikues tonë besnik. Ju premtojmë që viti 2023 ka me qenë edhe më i hareshëm edhe më i mbushur me emisione edhe me dashni shumë të madhe për juve. Para se mundo, po t'i dhuroj. Gjenë surime. Atëherë, si gjithmoni falemderojmë partnerët tonë Bashkimi Projekt,
edhe etiketa të cilët çdo vit pra janë edhe në radio, edhe në televizionin e Tukazhini. Partnerët më besnik të mundshëm. Po të cilët më 2 po 2. Partnerët më 2 po 2. Më 2 po 2. Më besnik atë. B2B. Ose më energji bënd të mundshëm. Do me thonë, gjatë vitit 2023 me etiketa keni me udhëtu gjithka. Zvicër, Gjermani, Suedi. Përveç që u thonin çdo vane, etiketa ju ofron edhe bagazhin falas. Çekinin falas në aeroport. Në aeroport. Më u knaq. Bashkimi Projekt ju ofron banesa dhe apartmane më të mira të mundshme. E kemi? Po ashtu, kemi partnerët tonë S. Exquisite Events. Exquisite Krejt Events. Krejt dekorin e bukur që ju e doni. Vështë që në bredhen që shë në kam bu. Që shë me kran, hajde hajde kroni, jë ti ju. Ti s'pom pëlqen që shë pom gjeron vës mu. Kran, hajde vës pak. Që? Që re bredhen? Ja ku e kemi bredhen. Wow, qëfar bredhen? Që re bredhen? Hajde, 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 hajde. Dhe po. Që që kjo është prej Exquisite Events. Jemi në fund. Dhe, por, Gizo, kjo është diçka shumë e vogël në krahasë me çka bojnë ata. Po normal. Për këto dy mbrëmje në radio televizionin Tukagjini në netët festive, e gjithë salla është dekoru nga ekipa e jashtëzakonshme. Ju përpos dekorimeve keni mundësi mi kontaktu ata edhe për aroma, qirat jashtëzakonshëm që i kanë. Unë nuk po zbulojmë atë për. Hyni në Instagram, në Facebook dhe gjeni Exquisite Events. Merakli ushqimet. Po gjithë të njëtën. Të njëtën kisha me ogër. Në normal. Merakli i pijeve, alkoholike, koktelave. Po. Vish pak, vish në sekundë. Qa shofat. Kreu për e pakti, le të shuhin që përna thunë neve marakli. Merakli u shqimet. Po. Merakli i koktelave. Ashtë. Merakli me flejt rahat. Merakli me flejt rahat. Merakli munisi basi bosave. Ti jaj. Dujat. Hotel Tukagjini. Hotel Tukagjini, bro. Yes. E po ashtu edhe për? Sa shumë të kam dar. Serious Wine. E gjeni dyqanin e tyne, tyre tu punu 24/7 në Loagjën Pejton në Prishtinë. Mos e ndroni. E po ashtu e kemi? Shumë bukur po dokush. Shumë bukur po dokum. Dokum. Do kemi Fjolla. Fjolla Anilja, të cilën e gjeni po ashtu në qytetin e Pesë me veshje unike dhe të veçanta, ndërkaq për veshjen e qunave të mi sonte është kujdes Luciano. Italiano, Luciano. Yes. Luciano, Italiano, Luciano. Këtë jam, shkonin Luciano. Kish tesha kat prej qytyne dhejtë ato. Dhe më thonë, më të mirat. Atë në mështë zgjati ma shumë. Katë së përson të urinë e vitë rikë. Po. Shoke, shoke, gëzuar viti ri që ndronime, radio televizionin Tukagjini, natën e mirë! Natën e mirë!